Ka nisur në Elbasan puna për rekonstruksionin e stadiumit Rushdi Bizhuta, që pritet tash ndroja të një stadium të përshtatshëm për organizimin e ndeshjeve ndërkombëtare. Projekti për stadiumin përfshin rekonstruksionin total të dhomave të zhveshjes me kushtet që kërkon UEFA, dhomën antidopingut, sallën e konferencave për shtyp, rekonstruksionin e gjitha dhomave të gjyqtarëve, ndërhyrjen e emergjencës, investimin në tribunën VIP me rreth 400 vende, godinat e transmetimit e të tjera. Ndërkohë fusha e stadiumit do të jetë tërësisht e re, ashtu siç do të jetë edhe ndriçimi, tabela elektronike dhe vendosja e 10.200 stoleve plastik. Drejtori i stadiumit Edmond Kociu ka dhënë edhe detajet e nisjes së punimeve. Do të jetë një rekonstruksion që do konsistojë në rregullimin total të stadiumit me orën elektronike që i duhet gjatë stadiumit, bashkohor, me fushën e re, me rrethimin për jashtë stadiumit. Kemi filluar të zmontojmë karriket, stola që ka pas, atë pjesë që ka pas stadiumi, që ka qenë veç me stola, po merrim me lirimin e ambienteve të mbrendshëm. Pas rekonstruksionit total të stadiumit, është parashikuar që kombëtarja shqiptare të zhvillojë aty ndeshjet e saj për eliminatorët e kampionatit evropian të 2016-s.